Zonja Trendafilova, kjo është hera e parë që po e vizitoni Kosovën që kur jeni zgjedhur kryetare dhomave të specializuara. Cili është qëllimi vizitës suaj? It was since I assumed my office on the 12th of January. Që nga marrja e detyrës më 12 janar, unë kam dashur të vi dhe të vizitoj Kosovën. Kjo në fakt nuk është vizita ime e parë, unë isha këtu edhe në vitin 2012, mirë po në një tjetër detyrë. Unë kam dashur të vizitoj në veçanti shoqërinë civile në mënyrë që të kuptoj më mirë se si ndihen ata për ne dhe t'ju japim përgjigje. Prioritet yni ishte që të krijonim kornizën ligjore në mënyrë që gjykatat e specializuara t'i bënin funksionale, si dhe nxjerrja e regulativës për procedurat dhe të dhënat që paraqet bazë për prokurorim për hetime të mirëfillta. Në fakt, këto kanë qenë edhe shqetësimet e prokurorit, pasi ai dëshironte të dinte se cilat janë pritjet e gjyqtarve në mënyrë që të seleksionoj të dhënat, ashtu që ato të kthehen në akuza nga dhomat e specializuara. Kjo ka qenë shumë e rëndësishme për ne, andaj mua më është dashur të nis hartimin, diskutimin dhe adoptimin e ligjeve. Kjo ka qenë një periudhë shumë intensive dhe kemi realizuar të gjitha këto brenda një periudhe të shkurtër kohore, e që është shumë e vështirë për kodin e procedurës penale. Unë mendova që është shumë e rëndësishme dhe është koha e durë që t'jem këtu. Takova sot me ministrin e drejtësisë, i cili është njeriu i duhur për bashkëpunim, por takova edhe pjesëtar të shoqërisë civile, e që për mua ishte një takim shumë me rëndësi. By us and also the civil society, which was a very, very important event for me. Përfaqësuesit e lartë ndërkombëtar të cilët vizitojnë Kosovën zakonisht takohen me liderët politik. Ju keni vendosur të mos e bëni këtë. Si duhet ta kuptoj publiku në Kosovë vendimin tuaj? Actually, this is thank you very much for this question. Në fakt, faleminderit shumë për këtë pyetje, sepse kjo duhet të rregulloj disa perceptime të gabuara. Në pamundësi për të takuar zyrtarët, pasi kjo është vizita ime e parë punës këtu, dhe më duhet ju them se agjenda ka qenë shumë e ngjeshur, mirë po sa herë që do të ketë nevojë që të ketë takime, unë nuk kam asnjë arsye për të mos takuar se cilin që është i rëndësishëm për punën tonë. Ministri i Drejtësisë është personi kyç sa i përket bashkëpunimit dhe ne kemi pasur një diskutim shumë të mirë. Ai do të krijoj njësi teknike të cilat do të jenë të gatshme për çfarë do hapi tjetër, por edhe mendimin e shoqërisë civile. Kishte njoftime në media dhe opinionin publik se dhomat e specializuara mund t'i akuzojnë liderët kryesor politik. A është kjo arsyeja që nuk i takoni ata? But that may not be the reason why you didn't meet them. Well, I would have been pleased to give you an answer to your question. Unë do t'isha e lumtur nëse do t'ju jepja në përgjigje për këtë pyetje, mirë po duke pasur parasysh ndryshimet në opozitën që kemi në sistemin e brendshëm, sistemin ndërkombëtar. Dhomat nuk e kanë gjithë përgjithsinë dhe fuqinë për të hetuar, dënuar apo për të bërë akuza kundër askujt. Pra, kjo ka qenë në fushën e prokurorëve, nuk kam përgjigje për këtë pyetje. I do not have an answer to this. Since 5th of July, as you said, the rules of procedures and the evidence entered. Që nga koriku kur u adaptua korniza legale, ende nuk kemi marr asnjë rast të proceduar. Kur prisni procedimet e para të rasteve? Dhe kur prisni që të iniciohen rastet e para? In front of it, what is going on currently at the chambers and when do you expect the first indictments? Well, actually, it was our duty to provide... Unë vërtet nuk kam një përgjigje dhe kjo është vërtet, nuk po fsheh asgjë. Nëse prokurori na ofro neve dokumente konfidenciale, unë po ashtu nuk mund t'i zbuloj ato, por sa po që ndonjë akt akuzë të konfirmohet, qoftë plotësisht apo pjesërisht nga gjykata, ajo do të bëhet publike për opinionin. Pas ngritjes së akt akuzave ndaj ndonjërit, a do të përkohësen ata më njëherë dhe të largohen nga vendi, apo do të lihen të lirë deri në nisjen e procedurave? Në fakt, burgimi është zgjedhja e fundit që duhet ta kemi në mendje, nga se kjo ndikon në të drejtën për liri dhe për se cilin duhet të garantohen standarde ndërkombëtare. Përveç rasteve, kur ka arsye që të besohet se kërkesa është konform ligjeve dhe standardeve ndërkombëtare se personi mund të ikë, personi mund të vazhdoj me aktivitetin kriminal apo të kryej edhe ndonjë vepër kriminale,
apo t'i kërcnoj dëshmitarët. Në rast se kushtet nuk përmbushen, dhoma në këso raste nuk mund të sjell vendim për burgim. Por dua ta sqaroj se krahas krimeve kundër njerëzimit dhe krimeve të luftës, para drejtësisë tonë do të sjellen edhe rastet e krimeve që kanë të bëjnë me kundërvimin e vendosjes së drejtësisë. Nëse vim deri tek informatat e tilla në gjykata dhe prokurori, ligji i mundson prokurorit të iniciojë hetime dhe nëse ka fakte të mjaftueshme, lëshohet urdhri për arrestim. Në lidhje me këtë, të gjithë duhet të tregohen të kujdesshëm.